Përshëndetje. Ne të gjithë në një moment jemi ndjerë të stresuar. Megjithatë, përveç përjetimit të efekteve të tij, në fakt dihet shumë pak për stresin. Për shembull, ne zakonisht mendojmë se duke qenë se është një problem mendor, nuk është ngjitës. Zakonisht termi ngjitës e lidhi me sëmundje të tjera, sëmundje të lëkurës apo sëmundje të tjera, gripi e të tjera. Megjithatë, stresi është po aq ngjitës sa dhe mikrobet. Nuk ka dyshim për këtë. E kanë vërtetuar ekspertët. Problemi është se stresi perceptohet dhe kjo, nga ana tjetër, është stresuese për ne. Me siguri, në ndonjë rast keni hyrë në një mjedis ku jeni ndjerë jo rehat, sepse mund të perceptoni dozat të mëdha stresi vetëm nga ajri që ishte aty brenda. Ndoshta kur hyre në atë mjedis u ndjeve plot energji dhe me shumë ide, por ndoshta pas disa orësh fillove të ndjehesh i lodhur, i tensionuar, i irrituar edhe me një mendje të mërzitur. E po kjo është një mënyrë për të transmetuar stresin. Është më shumë e vështirë të punosh 8 orë në një mjedis ku të gjithë bërtasin janë nervoz dhe armiqësor dhe pa kuptuar të paktën pak nga këto emocione negative. Një mjedis ku ka shumë njerëz të stresuar transmeton stres. Në fakt nuk është rastësi që kompanitë e mëdha në botë si Google apo Apple kujdesin kaq shumë për krijimin e mjediseve të shëndetshme, për të relaksuar punëtorët në vendin e punës. Ata e dinë se një mjedis pune stresues jo vetëm që vret kreativitetin, krijimin, por dhe pak nga pak i lodh të gjithë anëtarët e tij dhe herët apo vonë kjo do të ketë pasojë të rënda në produktivitetin e tyre. Tek ne, se çan kokën njëri për këtë sepse janë gërma të vogla këto. Megjithatë, sigurisht stresi nuk transmetohet vetëm nga hapësirat ku bashkëtojnë shumë njerëz të stresuar, por dhe nga personi në person. Mos të presim që të jemi brenda një kolektivi që të na stresojnë ata. Jo. Për të kuptuar këtë proces, thjesht mendoni për ata njerëz që njohim dhe që na bëjnë të ecim mbi, si themi, mbi lëvozhgat e vezëve. E kam fjalën për njerëzit që janë gjithmonë të shqetësuar, nervoz, negativ dhe të frustruar. Ata njerëz na bëjnë të ndihemi të papërshtatshëm sepse ne e dim se pavarësisht se çfarë themi, fjalët tona ka më shumë të ngjarë të keq interpretohen prej tyre. Këta janë njerëz që jetojnë vazhdimisht në një gjendje tensioni, stresi dhe vazhdimisht projektojnë këto emocione te të tjerat. Zakonisht në vendin tonë nga asha më re, askush nuk merret me këtë fakt. Dhe nuk duan të dinë për këtë. Por nuk është qëllimi i videos kjo që thash. Tjetër ne, tjetër ata. Megjithatë, nga personat që na stresojnë nuk shpëtojnë. Menaxherët ose njerëzit që kanë një autoritet të caktuar janë subjekte të tjera që zakonisht përhapin stresin. Ata e bëjnë këtë duke caktuar detyrat që janë praktikisht të pamundura për të kryer ose sepse kërkesat i tejkalojnë aftësitë tona ose sepse koha që kemi në dispozicion është shumë e shkurtër. Më e keqja, nga të gjitha, këta njerëz jo vetëm që delegojnë aktivitetet, por dhe çlirojnë stres dhe përgjegjësinë që i shoqërojnë. Jo gjithçka humbet. Natyrisht, fakti që stresi mund të perceptohet se ka njerëz që sforcojnë burimet tona ose që ka mjedise të veçanta stresuese, nuk do të thotë domosdoshmërisht se duhet të jemi të stresuar. Për shembull, nëse të gjithë në shtëpi janë me grip, ne do të jemi më të ekspozuar ndaj infeksionit, por kjo nuk do të thotë se është një rregull absolut. Nëse marrim disa masa paraprake, ne kemi një sistem të fortë imunitar, ka gjasa të dalin të padëmtuar. E njëjta gjë vlen edhe për stresin. Ka disa mënyra për të marrë me njerëz ose situata të veçanta stresuese. E para, krijoni një mjedis
puni relaksues që bëhet një valvul shpëtimi për stresin në mjedis. Vendos një lule, bim, vendos një kufjet me muzikë relaksuese, varet nga lloji punës, eliminoni të gjithë shpërqendrimet e mundshme që mund të keni. Me pak fjalë, gjithçka që ju bën të ndjeni rehat dhe të relaksuar. Mësoni të thoni jo. Ka detyra që thjesht nuk mund të kryen sepse ka nafate apo kërkesa të pa mundura. Në këtë rast, është më mirë të negocioni kërkesat e aktivitetit për t'i bërë ato më pak stresuese. Mësoni të trajtoni njerëzit e stresuar dhe të mos luani lojën e tyre, mos të bini në gratskën e tyre, mos u përgjigjni me acarim, sepse kjo jo vetëm krijon më shumë stres, por kjo ju nxjerr nga shinat. Nëse sillen në mënyrë të sjellshme dhe të durueshme, do të shihni se si ndryshon qëndrimi i personit tjetër. Do thoni ku ta gjej këtë durim, duhet ta gjej. Bëni aktivitete relaksuese, si ecja jashtë në natyrë, kalimi i kohës me miqtë, shikimi një filmi të mirë, leximi një libri, për ata që mund të lexojnë. Marrja me një hobi, me një sport, praktikimi jogës, meditimit, këto aktivitete do t'ju ndihmojnë të çlironi stresin e akumuluar gjatë ditës. Miq, unë këtë doja të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendje, ju mund të bëni dhe komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë video të reja që unë e therr pas herë në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshin.